Përshëndetje Misha dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Ja, kur ishi jemi sërish të bashku me një tjetër recet. Kësaj here kam vendosur që të gatuaj recetën tradicionale të Ramazanit, atë që është ideale për iftar. Se si është kjo recet dhe sa thjesht gatuat edhe sa pak kohë ju merr, le ta ndiejmë së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete, na duhet 300 ml ujë, një kokër vezë, 2 lugë gjalp, piper i kuq, një lugë uthull, 3 lugë gjelle me miell, 4 lugë gjelle, 5 lugë gjelle në fakt me kost edhe krip. Në një tas do thyejmë vezën. Këto vezët e fshatit e mbajnë gjithmonë të bardhën këtu, dhe ndaj e pastrojnë në këtë lloj mënyre. Dhe do fillojmë që ta rajmë. Kjo është një recetë tradicionale për iftar, që gatuhet në pak minuta, edhe që gjithmonë duhet të gatuhet 5 ose 10 minuta para se ju të çelni iftarin. Pasi hahet e ngrot, te veza do shtojmë 5 lugët e kostit. Një përzie dhe do shtojmë pak e nga pak miellin. Dhe për t'i përzier të marrë lugën, pasi është më kollaj me lugë. Pashtu duke përzier këto, do shtojmë edhe, pashtu shtuam edhe uthullën. Dhe i përzier. Se masë do t'i shtojmë edhe kripën, një lugë kafeje me kripë. Duke e kontrolluar që është rritur mirë mielli, të gjithë masën kështu si që kemi, do t'a vëmë për të valuar. Ndezim vatrën. Dhe do edhim të gjithë masën e përgatitur. E marrë lugën e drurit për t'i trazuar. Dhe do t'i qëndrojmë të koka. E përzijem gjatë gjithë kohës, në mënyrë që mos të na ngjitet, dhe do fillojmë që t'i ulim pak temperaturën. Dhe të trazojmë deri sa masa të bëhet e plot. Si që shikoni, masa ka filluar të trashet. Do edhe pak minuta. Dhe është receta më e shpejtë që mund të bëni në këtë ditë, më besoni. Ose dhe në gjithë kohë, se nuk është të thonë që ta gatuani vetëm për Ramazan. Dhe kemi gati, unë nuk do ta fik vatrën, pasi do vë gjalpin për të skuqur, për ta djegur pak, dhe këtë do eth në për tasa. Në një tigan edhe 2 lugët e gjalpit. Pas të gjelpi ka filluar të skuqet, do t'jedhim edhe pak piper të kuq për t'i dhënë ngjyrë. Edhe një shije fantastike recetës.
Do fikim bafta, edhe recetën e kemi gati. Tashmë do t'i hedhim nga gjalpi me piper. Më kujtoj të rranin që të rranin e thartë që bëjmë ne nga anët tona. Kjo jetë shumë shije recetës. Ja dhe receta tona e kemi gati. Do hahen të ngrota. Nëse keni më tepër persona në familje, sigurisht që duhet të shtoni masat. Jam e sigurt që ka për t'ju pëlqyer shumë. Ja dhe recetën tonë kemi gati. E pat se sa e thjesht ishte për t'u gatuar. Ka një shije fantastike. Jam e sigurt që ka për t'ju pëlqyer dhe për më tepër është e lehtë, nuk ju rëndon stomakun. Edhe përfitoj edhe njërë nga rasti për t'i uruar të gjithë besimtarët që po agjerojnë, pasi kisha kohë pa i uruar. Allahu ja pranoft edhe ja u lehtësoft edhe për ditët në vazhdim. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Ju përqafoj edhe ju kam shumë gjanë.